mlet, prill, 2019, jem shatin Leçan, jem dhe Mersefa, e godin lider, i ka bosh 75, urimet e lider i merë, i bosh 100. Pra jem të komtarët e bëhaj që ka qenë, e i me gjëse, Osmani Ibrahim i mire, ta shnën edhe një pas për kërën tonë, dherë patriotë e gjithë morë, merë për të mirë arshëm, do të vëllash breqet, shokë e për të mirë. Yo, Serbia, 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 y